Ti mi nisi svi što ovo a to s time ću ja konkretno napraviti mora. Vendao sam će tihnim sa sve gdje mi rešta ne tijeti se, gdje te ti. I po... Siguriš školu na Ameriku biš da je let. Njemi mu dovolj će kemi ja ta... Të vazhdoj me profesionin, të paktën të mbajemi me të njëtën vje, po dhe ka një, kemi arritu, që shohim se si do të shkoj. Si ruajtë të një, ishte vështirë nga të shkojnë në këzemës? Ishte shumë vështirë, po ajo që më themë se kanë dimuar, veqë në fakti që më kam bërë për design, për grafik, si që e grafik design. Edhe momenti që unë arrita në New York ishte ai fillimi i këtyre graphic design në kompjuter atë në këtë edhe ishte ajo momenti dur, koha dur, çdo gjë shkoi ashtu siç duhej. Prandaj në një farë mënyrë ka hetur. Cilat janë disa nga projekte që i redicionit të këtë timit? Lista projekteve shumë e gjatë, po lista 7-10 të një që merë me këtë, po ajo që do veqoja janë Canon.com, Panasonic.com, Sharp.com, Toshiba.com, Dow Jones.com, Morgan Stanley, Mercedes-Benz, shumë shumë tjera, liste gjatë. Cilje ka qena e ojë punë që ju ka dhëmë satisfasioni në mafjeve të ekonomikë, por edhe gjatë punës që ju bëjnë? Satisfakcioni është i njëjtë after gjdo e këtonë dhe qëto projekti që baron me sukses, po them që kur merë sidomos me atë Canon.com që ishte projekt shumë i madhe dhe ishte një këto janë kompani japoneze që shumë mirë mund të bërin një Japoni, mund të bërin në Europë, mund të bërin ku donin, po kur e morëm atë projekt ishte kur mua ka qenë të dhime me madhe sepse ishte shumë e pështirë projekt shumë e pështirë për të marë. Që e bërë një të nëpluaj në të dizajnuar në vjenë gjyra, të shkëminimi, si bërë? Êshtë kombinim, se pa janë gjyrat, janë gërmat, janë imajët, janë zjet, janë... Gjitha këto janë me pjesë e asaj overall design, që i thonë. Po, si do jetë jetë është... Ajo që... Klienti pëlqen, ajo është kërësore. Këtë një filozofi tuaj janë filozofi tuaj? Unë kam atë thjesht, gjithë dizajni thjesht është me i pështiri. Edhe sa me i thjesht, sa me i pastor, me i farë mëndërë, është me i pështira. Edhe atë kam si trademark time, që gjë është veri, është shumë e gjetu e thjesht. Po, tani, çdo klient ka të vetëm, nga njëherë detyrohesh edhe të përshtatësh klientit, sigurisht. Si ka ndryshuar kufizimi juaj për dizajnin? Si ka qenë fillim dhe çfarë sot i rëndësishëm? Dizajni është një... Si ta them, ato më përpara ishte, çdo gjë ishte e bënim mekanikisht, s'kishte kompjuteri ka thjeshtuar shumë gjëra, po nga ana tjetër ka krijuar këtë imazhin e rrem që nëse ti di një program je designer, që s'është e vërtetë, që designeri ka shumë më thellë se sa njohja e programit. Edhe për atë them është e komplikuar situata, si më thëmë, me hyrjen në kompjuter edhe shumë programeve që letësojnë në fojta dizajnën e mundshëm, po nga nga tjetër është shumë e vështirë për gjithë kush është me të vërtetë dizajnën e kompjuter.
קבוצה שופטה אקדמיה, תסיר אני לא מכאן את זה. תשאר קונטריבוטי כאן, גם בפרופוס פרונסו על פעבר למובן. Pem që sidomos instituti ka ndihmuar, se e ndjej që si shumë designer që janë të njohur në botë, kanë një kombinim mes artit, dizajnit, arkitekturës, është e pa mundur të mos ta kesh atë kombinim. Kështu që unë e kam ndier gjithmonë që arti edhe dizajni kanë qenë vazhdimisht lidhura, edhe në atë aspekt ka qenë një ligj shumë i madh. Kur i kthehemi pas, më ndonë më ndonë se si mund të ishte ardhë e një të një. Si mund të ishte ardhë? Ja. Se kam e të vërë më një. Kur largohen e përbimit është pak krytje e vështirë, no? Se nuk duhet. Nuk e di, jam shumë sipërfaqësore ardhjeja. Nuk besoj se jam në brëndësitë gjërave. Unë shoh vetëm në anën sipërfaqësore, shoh shumë ndryshime sepse jam të dukshme. Po ato me çfarë ndjej nga njerëzit që flas rri ka gjëra të brëndshme që se duket unë nuk arrit të kuptoj. Nuk di se çat. Sigurisht, kujtohen ato profesorët tanë, profesor Bengu i di shumë mirë, po edhe shumë herë kam menduar që si mund të ishin ato profesorë që ose ishin të lirë. Në tonë sa si njërës ka qenë të lirë, të thonë atë që mendonin, bërin atë që donin, ose në mësonin atë që donin atë në mësonin. Që që mendoj që sa të ke mundësi, ju them këtyre studente, aq më mirë dhe jetë. Të mendoj të përmësar që mendojnë për një bankë, në që? Po, atë e mendova, kjo ishte një diskutim mes me edhe shpendit të për të ardhur për të folur këtu edhe mendova që çfarë mund të jetë më e përdorshme për këta studentë, do të thënë. Edhe ajo anatomia e një projekti do ishte gaja ke zëja, do ishte them unë dima më e mirë. Si merret një projekt, si zhvillohet, si arrihet, si mbarohet, si dorëzohet. Kote fundit sa po mbaroi një projekt për Morgan Stanley, është një bank investimesh, nuk e di a është e njohur këtu, po është një nga bankat më të mëdha të investimeve, është një projekt për 6 muajsh. Ky ishte projekti fundit. Tani. Projekti tjetër. Ai është prioriteti numër 1. Zoti Gesta për shumë kohë është ka qenë aktiv në jetën studentore të studentëve shqiptarë dhe gjithmonë ka shprehur gatishmërinë për të sjellë edhe leksionet e tij gratis, sidomos përse i përket Type-it dhe përdorimit të tij në graphic design, të cilat studentët kanë pasur rastin që t'i shkojnë. E falenderoj përzemërsisht dhe jam i sigurt që leksionin që do mbaj sot është një leksion i jashtëzakonshëm, siç ju thash, është një privilegj për mua, për ju dhe për universitetin tonë. Falenderoj përzemërsisht dhe ju falenderoj. Falenderoj edhe ti. Që do të marrim sot. S'ka problem. Faleminderit shumë, po un do doja të dija nga ju se për çfarë jeni ju të interesuar dini. Ose çfarë pyetje keni si në qofë se do keni vetëm një pytje për mua, për shumë, qa pytje keni? Si designer të arshëm. Dekor? Edhe ajo tjetra që vendosa ishte që në vënd që të flasim për e u thonë punë, emra, dolli që tjera, po
Mendoj që ajo anatomia e një projekti është shumë e rëndësishëm për ju se sa kuriozitete pa boshe, pa të në pasin loj vlerë. Kur them anatomia e një projekti është edhe mund të më falni se kam shumë vite që jam larguar edhe shumë terma, shumë gjëra janë në anglisht edhe mund në dalin një laf i til, po ju kërkoj ndjes. Po, them anatomia një projekti nga A-ja ke Z-ja, sepse nesër ju do keni këto projekte në një farë mënyre. Si do që tjetë, do t'i keni projektet. Janë të mbaja, të vogla, të rëndësishme, të parëndësishme, në parëndësi. Janë projekte, edhe është gjithmonë mirë të dish se si ndërtohet ky projekt, se si merret, se si zhvillohet, se si mbarohet, se si dorëzohet, se si krijohet ajo vlera që në fund klienti e kërkon patjetër, se ndryshe pse e ka bërë, domethënë. Edhe për këtë së fundi pasë të vija këtu kam pas një projekt për një bank, është një bank investime që quhet Morgan Stanley, nuk e di a e dini këtu. Po është banka e dytë më e madhe në botë për investime. Ato bëjnë investime për shtete, jo për individ. Domethënë, edhe projekti kishte për detyrë që një nga sektorët e kësaj banke, që quhet sektori taksave, e kishin shumë të shpërqendruar ato elementet që përdorin ata për punën e tyre dhe duhet t'i gruponin të gjitha në një portal që ishte i përdorshëm për gjithë antarët e bankës. Kështu që ajo që duhet t'ju tregoj është fakti se si projekti, se si lind nevoja e projektit, dakor? Në qoftë se një projekt del në treg, del sepse lind një nevoj për atë projekt. Banka ka nevoj që të bëj diçka, edhe e nxjerr projektin si detyr për shumë firma dizajni në New York, për shumë, aty ku jam. Po, ki parasysh që kur flasim New York, New Yorku ka mund të ketë me mira firma dizajni që luftojnë për këtë, me mira, mos them me qindra mira, edhe që luftojnë për këtë projekt, sepse këto janë emra shumë të rëndësishëm të ekonomisë botës. Po, lindë kjo dëshirë për ta bërë projektin, është nevoja që banka ka, dhe e dërgon atë në shumë agjensi. Edhe këto agjensi, sigurisht në bazë të masës projektit, ka shumë agjensi që nuk duan të merren me atë punë, se mund t'jetë vogël, ka shumë agjensi që janë shumë të vogla dhe projekti është shumë i madh, kështu që ato duhet pa tjetër që të përputhen, dhe më thënë, rëndësia e firmës që e bën projektin me firmën që bën. Kështu që merret kjo RFP quhet, që është për nevoja që banka ose një biznes tjetër ka, edhe studiohet ajo, vendoset që të konkurrojmë apo jo, dhe që se vendosim të konkurrojmë, atë e qojmë propozimin tonë, që quhet proposal. Ai propozim përmban pak histori se kush jemi ne, sigurisht, se duhet të kesh një loj, edhe këtu flasë për kompaninë time, unë kam një kompaninë time të dizajnet, po duhet të tregosh se qar je, kush je, qar ke bërë, qar s'ke bërë, edhe se si ke ndërmën ta marrësh të projekte dhe ta realizosh, sepse gjitha këto janë të përshkruar në atë dokument që, po themi kjo bank kanë zjerë. Edhe, kur bëhet propozimi, atëre vendosin ata, kanë intervist me disa firma dizajni, edhe në basi bëjnë intervistën, vendosin se kush janë, si me thënë, 10 më
që ata mendojnë se mund ta bëjnë këtë punë. Edhe nga ato 10 akoma ka seleksionime tjera që do të dalin njëri. Nuk është procesi është jashtëmase i vështirë, nga njëri është edhe më i gjatë se ç'duhet të jetë. Po konkurenca është shumë e madhe, domethënë pa diskutim. Po momentin që ti e merë, që vendos, është vendosur që kompania jonë për shumë mori projektin, atëherë fillon puna për të zgjidhur se si do të bëhet ky projekt. Po është një dokument që ti paraqet të gjithë të dhënat, sa kohë do marri, është kost, ajo çmimi, është koha që do marri, është sa njerëz do jenë të përfshirë në projekt. Janë të gjithë detajet që duhen për projektin. Edhe ajo koha është ndarë se sa do marri një fazë projektit, sa është faza tjetër e projektit, sa është, sepse këto projekte zakonisht janë me fazë. Edhe në si përfundim, do më thënë, duhet që pa tjetër të ketë një loj ROI, quhet return on investment, që është çfarë marrin ata me gjithë këtë para që harxojnë. Kështu që edhe kjo është ai kriteri kryesor që e bën një kompani successful ose kështu suksesshme ose jo. Edhe mbasi merret projekti dhe propozimi që kemi çuar për shembull është aprovuar nga ata që aprovojnë, kanë aprovuar atë parat që të paguajnë, kanë aprovuar kohën, kanë aprovuar çdo gjë. Atëherë fillon projekti dhe fillimi i projektit zakonisht është me intervistat. Se atje i thonë është një nga kriteret kryesore është stakeholders, ata që janë që quhen ata që janë për shembull kompania ka caktuar 10 veta që do merren me këtë projekt vetëm deri sa ky projekt filloi dhe të mbaroi. Atë me të caktuar këta njerëz, ata janë të dedikuar në këtë projekt bashkë me ekipin ton. Edhe atë vetëm atëherë fillon projekti. Dhe kur projekti fillon, gjëja parë që bëhet, pyeten këta, intervistohen këta njerëz që janë caktuar nga kompania, këta intervistohen për arsye sepse secili nga këta është, si me thënë, mund tjetë drejtori një sektori caktuar që është pjesë e këti projekti, dhe ata gjithë kanë idejën e tyre, kanë atë qëllimin e tyre se si ky projekt do të shkoj, dhe edhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse pa marrë këto intervista, është e pa mundur që ne dim se çfarë kërkon kjo kompani të realizoj. Mbasi intervistat janë bërë, edhe këto intervista janë zakonisht në formë ushtrimesh, e kupton, mblidhen për shumë këta njerëz, edhe në një kështu whiteboard që thon, këto tabelat e mëdha të bardha me sticky notes, që janë këto letrat, secili fillon edhe ushtron atë fillon ushtrimi se si të gjejmë zgjidhjen më të mirë për këtë projekt, sepse dihet që për çdo projekt ka disa zgjidhje. Dakor? Edhe këto zgjidhje janë mund të jenë më të mira, si më thënë, nga ana teknologjike ose praktike, po nga ana financiare nuk kanë kuptim. E kupton se mund të jenë shumë herë më të, kështu që atëherë duhen rishikuar shumë gjëra të tjera që prandaj kur ke të gjithë këta njerëz që janë pjesëmarrës të këtij projekti, ata atëherë merr një ide më të qartë për projektin. Edhe kjo është gjëja kryesore, do më thënë, ai hapi parë që bëhet për një projekt është intervistat. Mbasi këto intervistat janë marë, atëherë nxirren konkluzione nga intervistat, edhe në bazë të këtyre konkluzioneve, është ne krijojmë një raport që jepet
kompanisë, që në bazë të intervistave që kemi, del që për shumëll, ju mund keni pas një ide të caktuar, për shumëll, që ky projekt është, si me thënë, do të kushtoj $500,000, do të zgjasi për 3 muaj. Në fakt, ne nga intervistat edhe nga ato që kemi ndjerë, themi për shumëll që ky projekt nuk kap se zgjat për aq kohë, do të jetë më pak, ose edhe parat mund të jenë më pak nga koha që ne do shpenzojmë, ose e kundërta, mund të jetë më shumë, e kupton? Edhe po më e rëndësishmja për kompaninë është që ky raport që ne paraqesim, që un kam një shembull tjetër këtu, ky raport që ne paraqesim është shumë e rëndësishëm për ata sepse i jep një snapshot, që i thon atë një pamje kështu të përgjithshme të gjendjes së kompanisë për momentin. Edhe është shumë e rëndësishme për ata. Po mbasi kjo është bërë, atëherë krijohet ekipet të ndryshme që do punojnë për pjesë të ndryshme të këtij projekti, se zakonisht projektet janë disa pjesësh. Edhe janë me faza, siç ja thash, edhe në fillim dhe në mbarim të çdo faze jepen të dhënat, jepet konkludimi që se çfarë është bërë, domethënë. Edhe çfarë është arritur, edhe se si do të vazhdoj faza tjetër e projektit. Edhe këto ja këtu është një nga dokumentat që control një nga këto dokumentat e pyetjeve për shkakun që kemi. Këto janë pyetjet që i bëhen këtyre anëtarëve të ekipit të klientit. Edhe janë mbi 80-90 pyetje të ndryshme që kanë të bëjnë direkt me këtë biznes që ne i kemi nxjerrë për këtë qëllim, domethënë. Kështu që mbasi faza e parë është mbaruar e projektit, atëherë fillon vetëm atëherë mund të filloj faza tjetër, domethënë. Pa mbaruar faza e parë nuk mund kalosh në një fazë tjetër, edhe këto janë shumë e rëndësishme që me klientin të jesh vazhdimisht i sinqert në kuptimin që çfarë do lloj problemi që të ketë dalë për këtë projekt duhet të thënë sa më shpejt, sepse sa më shpejt ta thuash, aq më shpejt do të arrihet edhe ai solution për këto zgjidhje. Edhe atëherë është shumë e rëndësishme që këto të kenë atë ndarje që thamë me faza, sepse ndryshe e kupton projekti që mund shkoj të marri për masa tjera fare pasaj që s'janë shërbim të askujt. Edhe pasaj mbas fazës parë është faza e dizajnit, që ju mund t'jeni më të interesuar për fazën e dizajnit, sepse si designers ato e kanë gjithmonë, mendojnë që ajo e bukura gjëja, ajo është gjëja më rëndësishme e projektit, që në fakt nuk është, po është shumë rëndësishme, sepse ajo pamja e parë është, ose përshtypja e parë është ajo që e bën klientin të pëlqejë diçka ose ta urrejë diçka. Kështu që, po, dizajni është vetëm një pjesë e gjithë procesit. Project managing, që është ai menaxhuesi projektit, programming, ato QA që është quality control në fund, ato janë pajtës të rëndësishme në gjithë fazën e projektit, sa që është dizajni. Po, me që ne sa shemi designers, edhe dizajni është nga pjesët më të rëndësishme, më kryesore të projektit, mënyra se si bëhet është një prezantim që jepet klientit për gjendjen aktuale që ai ka, për shembull, në çaj gjendje është ajo bank, për shembull, në çaj gjendje është dizajni asaj banke.
edhe mbasi e prezanton gjendjen aktuale të asaj të atij biznesi, atëherë fillon prezantimin e çfarë propozimi ke ti, se çfarë mund ta bëj atë më të suksesshëm. Edhe një nga këto edhe ky prezantim i dizajnit është në formë ushtrimi, sepse duhet patjetër që ta integrosh klientin në një mënyrë që, se zakonisht këta klient nuk kanë idenë e dizajnit, të më thonë se çfarë është dizajni ose çfarë mund bëjë dizajni. E kupton, e kanë çdo njeri ka atë idenë vetë se çfarë është e bukur, edhe është e pamundur të, e kupton, të bindesh dikë se është subjektive. Kurse dizajni në një farë mënyrë duhet patjetër që ta kaloj atë linjën e hollë që i thon mes asaj që është e bukur dhe asaj që është praktike, se dizajni duhet jetë praktik. Nëse nuk punon, nuk ka rëndësi fare se sa e bukur është, ajo nuk punon, edhe pik. Po, kështu që është gjithmonë ajo është një vijë shumë e hollë mes këtyre dy koncepteve që janë. Edhe klienti zakonisht nuk e ka idenë e dizajnit, do më thë nuk e di se sa i rëndësishëm ose sa i parëndësishëm ose sa i, e kupton, edhe të duhet pa tjetër një loj, të kryesh një loj ushtrimi që ta fusësh atë klient në të tjetë pjesë e zgjidhjes, do më thëmë pjesë e kësaj solution që i themi të dizajnit. Edhe duke mënyra se si përdorim ne për shumëll që të t'i fusim në zakonisht prap me këto sticky notes që janë ndajm klientëve për shumë edhe e themi tani qa mendon ti për shumë në qofë se je makin, qa makine mendon se je ti për shumë, edhe dikush thot unë jam Mercedes, tjetëri thot jam Bentley, tjetëri thot jam Jeep, ka e kupton, edhe të gjithë duke ja vesh këtë, do më thëmë këtë loj mënyrë, ata edhe qlirohen pak nga jo ngurëtësia që kanë ka shi dizajnit, edhe bëhet edhe më fun, edhe marim pjesë më mirë. Edhe gjithashtu janë ngjyrat që do përdorim, paraqiten gërmat, sigurisht që është një nga gjërat më të rëndësishme në projekt. Edhe të gjitha këto janë pjesë e kësaj këtij ushtrimi që në fund mbasi këto sticky notes që kemi mblidhen, edhe shohim se kush nga këto shënime që ata kanë marrë ose që kanë dhënë, kush përputhet më tepër me një mendim ose me, edhe aq do të jetë shumë herë më mirë nëse ato përputhen me mendimin që ne kemi ose me idenë që kemi për këtë dizajn. Po mbasi mlidhen këto atë, ne si design team për shembull kemi një ide shumë herë më mirë se çfarë do ky klient, se ndryshe e kupton është shumë e vështirë për ta nxjerr atë. Edhe mbasi ky ushtrimi dizajnit është mbaruar, atëre fillojmë me konceptet, sepse konceptet janë ato që në fund mbas gjithë kësaj që është bërë, atëre klientit do ta shohë me gjithë këtë njohuri që ti ke marrë nga ne, çka ke nxjerr, domethënë çka konkluzione ke nxjerr. Edhe me këtë, mbasi kjo fazë ka mbaruar, fillon faza e tretë që është konceptet. Dhe konceptet paraqiten zakonisht, ato nuk duhet t'jenë kështu all over the place, që thonë, nuk duhet t'jenë kështu të ndryshme fare, sepse që kuptua gjithë kjo ushtrim që kemi bërë, dakor? Kështu që ato kanë një lloj, duhet të jenë të ngjashme në një farë mënyre, sepse ai koncept që ti paraqet, ti duhet ta paraqesësh me një lloj bindje. Edhe ti bindesh atë klient që kjo është zgjidhja më e mirë për ty. Pse?
është zgjidhja më e mirë për 1 2 3 4 5 arsye. Edhe të gjitha këto arsye duhet ti argumentosh se ndryshe nuk ka vlerë. Nga ana tjetër, siç tham, dizajni është subjektiv, është kështu, domethënë secili nga ju ka idenë tjetër, ka ide të ndryshme se kush është e bukur ose e mirë, po ajo që dizajni ka në si më thënë të përbashkët, si më thënë, është ajo që duhet pa tjetër të punoj. Po nuk punoj, nuk ka pik në rëndësi se sa e i bukur, sa qa gërme ke përdor, qa gërme s'ke përdor. Duhet punoj, diçka që ti dizajn. Kështu që edhe mbasi kjo fazë është aprovuar, dhe më thënë që opse dizajni, një design direction është aprovuar, si ajo meret atëre dhe fillojnë, punojnë këto screens, këto që e quen fletët, ose nuk e ditani, po ato prodhohen për shumë 20, 30, 20, më varet se sa kemi. Për shumë në këtë projekt që kishim ishin bi 200 ca 300 faqe që ishin kërësore, dhe pastaj ato mund të kene edhe nga 200 se cila brënda. Po, ato e fillohet kjo, edhe në të njëjtën kohë, ne, siç e dini, do më thënë tani, çdo gjë është mobile, çdo gjë është, do më thënë, ajo që veçanërisht në web design, ose këto, mobile është e para, do më thënë, ajo duhet vazhdimisht ta mendosh që mobile first, e kupton, ajo është kryesore, sepse që tani njerëzit përdorin vetëm telefonët, sidomos se ne, çdo gjë bëhet në telefon, me bankat, me billat që paguhen, me këto faturat, çdo gjë bëhet me telefon. Kështu që telefoni është ajo që është kryesorja. Edhe dizajni e koncentruar këtë telefoni, duke pas telefonin si atë kryesoren dhe të parën, ajo ndihmon që edhe për laptops, për iPads, për këto tjerat mund të jenë, e kupton, të ndihmon që edhe ti të adoptohesh në këto të tjera. Ajo tjetër, diçka tjetër që do thoja është që liria e plot ose shumë e madhe në dizajn nuk është dhe aqe mirë si koncept. Sa më e kufizuar tjetë diçka, e detyron atë dizajner të dali me zgjidhjen më të mirë. Pse? Sepse të detyron, është ka që ke atë distancën, e ke 120 pixels me 430. Që dhe bësh? Tu ka që është. Që ja ty duhet bësh atë dizajnin optimal që ti të marrësh rezultatin më të mirë. Po, në basë kësaj faze të dizajnit, është quality control, që quhet, ajo që çdo faqe, çdo kod, mbasi programming, mbasi ai programi është bër, duhet që të kontrollohet. Kontrollohet në gjithë devices që janë këto telefonat, kompjuterat, iPads, gjithandaj. Domethënë edhe kjo ka ardhur çdo vit duke u shtuar në mënyrë skandaloze. Domethënë janë me qindra telefona edhe kështu devices, dhe më tënë, që janë është pa mundur që ti bësh gjithë këto masa, po si do që ti jetë mbasi bëhet kjo quality control, atëherë bëhet ajo testing që quhet në real environment, në atë si me thënë, ne kemi një URL që bëhet ajo website, edhe është vetëm për testing, po është e njëjtë sikur është në live, edhe atë ajo me qindra vetë që e provojnë në çdo mënyrë që është e mundur, do të thonë
provojnë, shohin, punon, s'funon, qa janë gjithë. Edhe vetëm atëherë mbasi është çdo gjë shumë e sigurt, sepse kjo është një nga gjërat sidomos kur ke të bësh me banka ose kompani të mëdha, sigurimi është kryesori, numri 1. Domethënë sepse ka, janë gjëra shumë sensitive, janë paratë kompanive shumë të mëdha që investojnë me këtë firmë, që janë rrezik, e kupton, sepse ka shumë probleme. Edhe mbasi çdo gjë është super e sigurt, vetëm atëherë bëhet ajo transferimi live, që e kalon këtë monster që ke krijuar të ke një website që është live. Kështu që kjo në një farë mënyre është ajo procesi që bëhet për të marrë mënyra se si merret projekti kur del si nevojë që ky projekt duhet, është mënyra se si merret projekti, si konkurohet për këtë projekt, si krijohet proposal, që është propozimi, si fillon prezantimi, si bëhet prezantimi, si bëhet krijimi i këtyre koncepteve, si bëhet programimi, si bëhet quality control, edhe kjo në fund transferimit e në website. So, kjo është si rrugë, dhe unë mendova që ishtë mund tjetë e nevojshme për ju si designers që të keni një ide ku, se si, do më thënë, se si kalohet nga ky projekt, nga ky hap ke nga i pari deri te i fundit. Edhe sigurisht është shumë, nuk është aq e thjeshtë sa duket, edhe shumë e vështirë, po këto janë hapat që merren. Tani nëse ju keni ndonjë pyetje për mua ose në gjë, më thoni. Për shembull, kjo është një kur krijojnë këto projekte. Ky është një nga këto janë spitale publike në New York, është një rrjet shumë i madh spitalesh. Edhe ne kemi bërë çdo gjë për këta, që nga branding deri ke kjo është style guide. Edhe style guide është, do më thënë, style guide, nuk e di se si mund ta them këtu, po kjo është që i jep, kur dërzon projektin, do të dërzosh të këtë style guide. Sepse, klientin nesër pas nesër, në qofë se ata duan të ndrojnë diçka, duan të bëjnë diçka, duan të zëvëndsojnë diçka në website ose në revistat e tyre, ose sepse përfshihen dhe këto print, shtypi, do më thëmë, duhet ta kenë pa tjetër style guide që ta kenë të referohen se si që ndryshime është bëjnë, që mos bëjnë ndryshime që ne nuk i kemi aprobuar, e kupton? Sepse kur të gjithë të ushtrime që thamë për para, të gjithë ato përpjekje që bëm, bëhet për këtë punë që ky klient ketë një stil dizajni të pranueshëm, e kupton, që të jetë i mirë, ndryshe që kuptuar. Edhe kjo është style guide që i jep atyre të gjithë të dhënat që i duhen për ngjyrën, për gërmat, për çdo gjë tjetër në website, masat, të gjitha, ato çfarë lloj imazhi duhet, çfarë fotografie, çfarë lloj trajtimi asaj fotografie, si prihet ajo fotografi, si crop që i thon, si zgjidhet fotografia, që të gjitha për logon, se sa distancë duhet, sa këto janë gjëra të cilat si designer duhet patjetër që ti dini, që sepse këto gjëra kompanitë marrin jashtë masë seriozisht, sepse kanë të bëjnë me brand të vetën, me identitetin e tyre.
këto janë ngjyrat, për shembull, si përdoret logo, çfarë metodash, çfarë ngjyrash janë të pranueshme, çfarë ngjyrash nuk janë të pranueshme, çfarë fotografish janë të pranueshme, çfarë fotografish nuk janë të pranueshme, si puna këtyre për shembull. Edhe domethënë është një dokument jashtë mase me detaje që ju duhet përgatitni t'ia jepni klientit këtë, sepse është shumë e rëndësishme që ata ta kenë. Qa gërmash përdoren, qa gërmash nuk përdoren, element të dizajnit, për shumë, se si përdoren, si do... Edhe japim shëmbuj se ku mund përdoren këto element të dizajni, edhe ku mund të mos përdoren, për shumë, se si... Imazhet që zgjidhen, imazhet që nuk duhet zgjidhen, për shumë. Edhe kjo ka të bëj shumë, për shumë, sepse në atë që quhet bota e imazheve dizajnit, për çdo dizajner, ne dim që ka shumë kompani fotografish që ofrojnë imazhe, dakor? Edhe ato zakonisht kanë një tendencë caktuar, edhe ato që janë papara zakonisht, ato royalty free që i thonë, ato janë, e ka një limit se sa ofrojnë, edhe qarë kualiteti ofrojnë. Kështu që të gjitha këto janë pjesë e zgjedhjes që bën ti si designer, edhe asaj që i ofron klientit për shtyp, për çdo gjë, dhe më tënë. Që nga letterhead, këto gazetan që ata nxjerrin, revistën që nxjerrin, business cards, envelope, çdo gjë, domethënë, është edhe sigurisht facility, ato që kanë, për shembull, ai spitali mund të ketë 50 pavione, edhe secili nga ato ka emrin e vet, mënyra se si ai emër vihet, se si ai emër është i domethënë, që gjitha këto janë të duhet mendohen nga dizajneri. Çdo gjë që nga ajo shenja ku do ulet ai invalidi deri tek ajo shenja e banjos, shenja e do më thënë, çdo gjë është e menduar nga dizajneri, sepse është pa mundur që të mos ndryshe ajo branding që i thonë, është, nuk është e plot. Këto, do më thënë, këto janë, vetëm për të pas një ide se sa e detajuar është ky dokument. Kjo është relativisht është një kompani kështu avokatësh, po është një relativisht e vogël, me gjithë është kompani e madhe, po kjo është një tjetër style guide që është më afër asaj që mund keni ju të bëni në një tartme. Po kjo është, do më thënë, si dokument që duhet të pregatitur për klientin vazhdimisht, ku jepen logot, jepet logo, mënyra se si është përdorur bardhezi ose me ngjyrë, këto janë të pranueshme se si është paraqitur. Zakonisht, nëse shihni këtë, kjo logo këtu, LS, kjo është zakonisht me si mas që mund t'i lesh hapësir logos për të marrë frym në një farë mënyre. Në çdo logo zakonisht është, ajo është si kriter kryesor, dhe më thënë. Meren ato masia e gërmës ose elementit më të gjatë të logos, edhe ajo lihet si hapësir majtas, djathtas, lartë, poshtë. Të janë disa versione tjera që nuk duhet përdoren, të janë violations, e u tonë, se si s'duhet përdoret logo, këto nuk duhet përdoret në këto fotografi, sepse në qëse e shifni nuk lezohet, edhe ajo është, kjo është një nga pikat kryesore për dizajnin, pra ta i thashtë që në qëse dizajnin nuk funksionon, nuk kanë si sa bukur duket, po duhet tjetë e ledzushme, duhet tjetë e qartë, do me thënë, duhet tjetë e thjeshtë. Zakonisht,
e thjeshta është gjëja më e vështirë për të arritur, po mundohu të arrish atë, do të thënë, thjeshtësia është shumë e vështirë, po po u arrit edhe po punoj, është zgjidhja më e bukur. Ngjyrat që paraqiten, fonts, ato gërmat, se si çfarë gërme është, se si përdoren këto gërma. Të gjitha këto janë, ky është dokument që fotografia, se çfarë fotografie, është zgjedhur. Dhe kjo është më tepër analizë fotografisë në website. Layout, edhe këto janë letterheads, këto dokumenta që kanë përdorin lawyers, këto avokatët për punët e tyre, po të gjitha janë të bërë, do më thënë, gjdo element i në zyrat e tyre është designed nga dikush, do më thënë, nuk është, asgjës është këshu e lën rastësisë, do më thënë, çdo gjë është e bërë. Dhe më thënë, që nga këto fatura që i qërë njerëzve, dhe më thënë, të gjitha janë të bëra design. Po kjo është pak më e vogël, dhe më thënë, si style guide, se ajo e spitaleve, sepse ajo ka tjetër positioning, këto janë për atë tekstin, se si kush është teksti që ata përdorin, për shumë si position është si ajo moto e kompanisë, që ne jemi këta, bëjmë këtë. Dhe më thënë, çdo gjë është e menduar. Kjo është ajo që në një farë mënyrë është edhe urimi dhe mallkimi i dizajnerit, dhe më thënë, sepse ke në një farë mënyrë të jepet mundësia që të bësh diçka për dikë, edhe sigurisht që mundohesh të bësh më të mirë në asaj që mund të bësh, po nga ana tjetër ka të peshën e funksionit, sepse çdo gjë është funksionale, edhe ti nëse ajo nuk bëhet mirë, atë ka pasoja që s'janë vetëm thjesht vizuale, që a kjo e kuqe është pak më ndryshe dhe është punë e madhe. Dizajni ka gjithmonë konsekuenca se si duket, se si punon. Kjo është kompani këtyre gjithë këto gjilpërat në botë, mendoj që këta i bëjnë. BD është kompani shumë e madhe edhe për kërkime mjekësore, janë të njohur për gjilpërat, po këta bëjnë shumë më tepër se sa ajo. Edhe një nga arsyet që ne bëm këtë zgjidhje ishte sepse ata janë të njohur për gjilpërat dhe nuk donin që gjilpërat ishte ajo pjesë që ata njifeshin për këtë website. Po kjo është Morgan Stanley, kjo është një projekt që Morgan Stanley ka disa investime shumë të mëdha në parkinget në Manhattan, që janë, që është një nga komoditetet më të shtrenjta, se të parkosh aty është shumë e vështirë. Po edhe ajo që donim të bënim ishte një lloj zgjidhje tridimensionale që e tregonte atë vendin, zoomin, edhe ne më vonë kjo është përpara se sa Google Map të ishte ajo që është sot, po thjesht është një nga ato projektet që kishte disa zgjidhje që ishin tridimensionale, video, design, të gjithat kombinuara në një farë mënyre. Po të shofësh website-et të këtyre përpara se sa ti bënim ne, për shembull, janë shumë, është ndryshimi i madh, domethënë. Këto janë thjesht vetëm sa shembuj. Kjo është mobile, kjo është website, po vetëm disa shembuj sa për të kaluar këtë. Edhe të lutem, çfarë do lloj pyetje që keni, bëjani. Dakor? Mos e keni
ky është sistemi i urave dhe highway në këto autostradave në New Jersey. Edhe këto japin në website kanë sepse urat autostradat ato në New Jersey kanë lëvizje skandaloze, domethënë. New Jersey është pikë nga gjithë këto kamionat nisen në gjithë Amerikën, po këtu ka vazhdimisht të dhëna, domethënë, njoftime që kjo është e mbyllur, kjo është e hapur, kjo është e mbyllur, kjo është e hapur. Domethënë edhe çuditërisht njerëzit shkojnë në website në këto, edhe i shohin, nuk e prisin që kjo të kishte aq shumë. Kjo është një logo për një designer në LA, bën kështu fashion design. Kjo është një media company, është një nga katër media companies më të mëdha në Amerikë. Kemi, do më thënë, unë kam punuar si jashtëm, do më thënë, si creative director për këta për gati 8 vjetë e gjysëm. Edhe e filluam me pothuaj se asgjë, edhe në tani ata kanë rreth 350 radio, stacione radiosh, janë mbi 12 national websites, janë këto website e kombëtare që janë për pop music, rock, hip hop, i kanë për filmat, për çdo gjë që kanë një si ta them atë kanë të paktën mbi 1 milion e ca njerëz në ditë që vizitojnë website. Këto, kjo është Town Square Media quhet. Kjo është Sharp, vite për para. Këto janë thjesht këshu të kthejemi në ca Sharp TV, kur pa të ndalë me këtë LED për e të parë. Kishim si koncepte. Accenture, këto janë, kjo është një, ka qenë pak projekt këshu, këto kanë qenë në subway, në tren të vendosura. Kjo është një kompani spanjolle, më duket është, për këto dental dhëmbët, edhe donin këshu në mënyrë agresive dhe pak të ishin edhe pak provokus, dhe më thënë, që të rishin vëmëndin e njerëzve, se New York, Subway New York është të merë, edhe nuk është kolajt të rejgjë vëmëndin e njerëzve, po, dhe më thënë, kishim disa variante poster që janë, që se si dojë paraqisnim këtë kompani, ke, me kjo është oral cleaning, a i si kanë ngelur dhëmë, ose fluoride therapy. Këto janë pastaj website-et ndryshme. Kjo është Toshiba e para website që Toshiba kanë nxjerrë. Do më thënë Toshiba.com ishte në Amerikë sepse atje ishte edhe atje filloi, si më thënë. Po kjo ka qenë website i parë. Edhe i kam këto të parat, dhe më thënë, të Toshibës, të Dowjones.com. Dow Jones është ajo ku është market, që çdo kompani në botë mundohet të dali këtu. Dow Jones, këtë është Benjamin Moore, këto janë të parat, website-et e parat prodhuara. Revlon. Dhe Verizon Wireless, kjo është website i parë i Verizon Wireless, që është kompania, një nga kompanit më të mëdhaja të wireless në Amerikë. Po këto janë, kur them, website i parë është flasim vitet 99, 98, 99, dhe më thënë, janë është shumë herët. Në atë ko, shumica e website-eve të pakë në Amerikë, ishin left and right, që i thonë, nga e majta në djathë, sepse a ishte koncepti i dizajnit, e kuptonë, kush bënd të dizajn,
kishin bërë revista, libra, këto ishin dizajnet. Edhe ai koncept left and right ishte kështu si ligji pashkruar, edhe ajo kishte ngelur. Edhe kur filluam të bëjmë këto dizajne, do më thënë, ishte, ideja ime ishte që si do që t'ishte, sa do që kjo ishte dizajn, ishte në ekran. E kupton? Se cili nga ne kishte ekran. Edhe ekrani s'është gjë tjetër përveç se televizorit. Në televizor koncepti ka qënë që imazhi hapet ose shihet nga qëndra edhe shikimi hapet anash. Edhe ajo të bënd të mendosh që qëndra është ajo kryesorja që ti duhet të vësh elementet kryesorë, sepse ati e shkon syri për para. Kur shef një ekran nuk shef majtas djatas, shef pom në qëndrë për para dhe atër e shtrijet. Kështu që ajo e ndryshoj, si me thënë, atë konceptin e dizajnit në një farë mënyre. Këto janë nga të parat, do më thënë, absolutisht website i parë, kaqë. Në i kohë që website-et në atë kohë kanë qenë mbushura me fjalë, ishin si libër, e kupton? Që ishte, është koncept shumë i gabuar, sepse asnjëri në ekran është shumë e vështirë për të lexuar. Njerëzit nuk e kanë kohën edhe mundësinë, jo mundësinë, po kohën edhe atë syri nuk është aq i predispozuar të lexojë në ekran. Është më tepër do video, images, kjo është që edhe prandaj, do më thënë, prandaj thonë qarë do lloj content, kështu, qa përmbajtje ke, prije për gjysë, ndaje në gjysë atë. Edhe në qofse ke mundësi, thotë, edhe atë gjysë më ndaje në gjysë, sepse do jetë kotë, është e pa... Këta janë, again, Morgan Stanley, e kjo ka qenë e para e Panasonic si design. Sigurisht këto kanë qenë projekte gjigande, këto flasim, do me thënë, janë me modele që bënin, do bëje fotografimin e këtyre, do e kupton, është projekt shumë i madhë, në atë kohë, sidomos në atë kohë, projektet ishin të mërësisht të shtrejnëta për kompanit. Tani janë, gjërat kanë ndryshuar shumë, po në atë kohë ishin shumë të të janë. Kjo është një kompani japoneze e inshurancave dhe kjo shumë e vjetër si edhe ka një lloj thjeshtësie që ata e kanë gjithmonë. Seiko, kjo është Town Square, ka një kompani tjetër që quhet Ignite. Edhe me këtë është, si me thënë, business to business kind of edhe këto janë për logon e kësaj edhe website-in, po këto janë logo placement që i thonë, ku vendoset logo në zyrë, në ato. Kjo është John Frieda, New Jersey Institute of Technology. Këto janë të gjitha, këto janë nga të parat. Kjo është John Frieda e parë. John Frieda ishte, sa po kishte filluar biznesin, kërë kemi bërë në këta. Do me thëmë, sa që nuk kemi qënë në zyrën ati, kam qënë në apartamentin ati, kërë kemi bërë këtë website. Nuk e kishte atë parën që të kishte zyrë. Tani është një nga, këtë dionë, billionaire. Po, këto janë, kjo është Harry Winston, kjo është nga këto jewelers që janë këto që bëjnë bijuterit, po jashmase i shtrejnë në New York. Të janë bank bujësore e madhe, Brand X, kemi, do më thëmë, kjo është një tjetër për
të lidhur imazhin me atë brand, me logon, në një farë mënyrë. Këto Turner TV, Turner Construction, që është kompani Dow Jones, AOL, GQ, do t'i kaloj shpejt se janë shumë, po këto janë posters ose Kyocera është një tjetër kompani japoneze elektronikës, Sylvania, kjo është për artistët tonë. Të janë ca also këshu ilustrime që janë përdorë në një, nuk e dija i keni ju këtu ato peshqit që janë si biskotat vogla. Ato janë, ato, si e kanë, si emër, po, ja arova tani, po, ata kishin një seri që, ha? Jo, janë ca biskotat vogla, po ata kishin këshu si seri këtë të, ku njëri nga ata ishte armik, ishte këshu evil, edhe këto janë ilustrime, logo. Kjo është një, garden show që quhet, është në Idaho, shumë e famshme, si që shkojnë nga gjithë Amerika atje. Kjo është Albanian American, që nuk ekziston më, mduken. Vital Dent, Egomatrix, Eclipse, Invista. Kjo është në Broadway, është një nga American Dance Machine, është një nga ato kompani që ka themeluar kërcimin e Broadway me atë Bob Fosse, edhe janë, dhe me thënë, edhe unë e kam bërë këtë logo 5 vjetë për para, ata e ndryshuan logon. Kjo është, do më thënë, janë dy projektorët e në i farë mënyre. Këto janë, si shtash ajo kompania Town Square ka shumë radio, edhe kemi bërë rebranding të pothuaj se gjithë këtyre radio stations që janë. Edhe këto janë logot e këtyre radiove, po. Normalisht kur i bën logo do t'i bësh edhe aplikimin e këtyre, ku vjet, si do vjet, në website, kjo mobile, ose kjo për shumë është një tjetër, unë kur bëj logo zakonisht gjithmonë fillojnë me laps, sepse është e pa mundur të mos, e kuptonë, ajo është gjë e parë që vjen mendje, edhe e në fakt edhe atje e thonë lapsi për para mouse, e thonë kjo është si, po në më thënë kjo është si ide. Këto janë aplikime tjera të logove për radio stations. Këto stacionet e radiove kër i kanë, këto janë lokale, edhe kër i kanë këto të radios janë gjithandej, ata i venë. Dhe më thënë, unë jam jashmasej surprizuar me qarë shtrirje kanë këto radiot lokale. Nuk e dia, dhe më thënë, se qarë efekti kanë. Po njerëzit janë shumë të lidhur me radion lokale atje, sepse në Amerikë janë, distancat janë shumë të mbase këtu për, me makinë. Dhe më thënë, ti delë edhe mund të hecësh një orë për të arrit diku. Edhe ajo radio lokale është i vetmi mjetë që ata kanë si për çdo lajm, për kohën, për çdo gjë që ndodh në atë qytet. Edhe i ke këto gjithandej, domethënë kur kam shkuar në një nga këto radiot vetëm për ti vizituar, për ti parë, kështu. U çuditë e pash logon tim gjithandej, ke çantat e njerëzve, ke se ato i ndajnë, i japin, është shumë e çuditshme si fenomen. Po i kanë gjithandej të këto janë kompani, kjo është një nga radiot më të mdhaja atje. Again, that's it. Këto janë po ju nuk e dija kishin në pytje, prandaj atëherë
ka ndonjë një pyetje? Edhe pse kon që kanë dispozicion se ka e kam ashtu. Për arsye të situatave që ndodhin në Shqipëri, edhe ka është një pak i shqetësuar se mund të humbi edhe avionin, ë? Ah, ja. Do të mësh i shqetësuar, por jam i sigurt që do ta arrish. Po, shofën. Atëherë lejoni që në emër të universitetit, në emër të departamentit, edhe në emër tim, ta falenderoj zotin Gezda për këtë leksion të mrekullueshëm. Është kënaqësia ime. Nuk besoj që do keni rast tjetër për ta ndjekur. Po. Jam falenderoj shumë, s'ka problem. Faleminderit për sa. Kënaqësia është konsh. Nëse doni, ta hapim perde bën një foto si grup. Patjetër. Po, presim televizionin. Po, edhe New Yorku në atë kohë ishte tamam aty ajo që po i fillon të këtë punë. Zemra. Edhe në 92-shin, u shkova, 93-shin, u shkova mu, ishte fillimi, i zhë gjëj me këto graphic designs, me këto kompjuterat, edhe e gjithse kompjuterat ishte filluar shumë përpara, apo në design, e ishte tamam ajo kohë. E tamam në New York, s'kishte... Dhe më thënë ishe në kohën e duhur? Kohën e duhur, vëndin e duhur. Êshtë shumë rëzishme. Edhe shumë... Edhe ke ditur të ashtë me tosh. Do më thënë, kam ditur... Shumë tjere mund të këshim për të njëtë një gjë, po unë e kisha pasion të këtë, dhe ju futa asaj, dhe në kisha asin loj... As majtë asas gjatë, s'me artin e më marrë shumë pak. Kam hapur të saj ekspozitat, një për nusë. Do më thënë, jo pasionin e kisha më të madhë për dizajnën, sësa... Ishte shtegu josh me i mirë. Unë e konsideroj fat edhe privilegjë. Përveç që realizimit e web e caktuara Google, vjetimi një këtë dhe prezentimi e kompanija më dhe qëka e tjetër, ju dizajnjoni edhe objekt të kërë? Jo, jam marrë me web design, graphic design, branding. Branding ajo është pasion tjetër i një, se të kam një... Edhe për ata, bile kam punuar një projekt kote fundit, kote fundit, 8 vjetë, është së shkore vogën, po punojme me një kompani që ishte rrëtë 280, radio 300 radio, stacione radio, edhe të gjitha ato, gati 260 të tila, kam bërë rebranding. Ku qëndron piktura sa të të ty, me qënë se ti ke marrë një fokus tjetër? Për i thoja shpendit, ta kohë një natë dhe të i tërgojët se nga skica të ndorë, po projekti fundit ishte për një band, që në gjithë ishte projekt shumë madhë, shumë i mirë, shumë i... që një tjetër, ishte edhe pak i muzitëshëm në rastën, sepse janë antarë tjerë të ekipit që punojnë edhe kanë të punë, edhe sisha edhe aq i futur në atë projekt, po më duhet isha aty, edhe me qënë se duhet isha aty edhe s'kisha që boja, dhe më thëmë nuk mund të rria pa për të skica, dhe kam një seri skica që ta ti projektit, që e di që janë nga ty projektit. Ka një loj, Kanë takër, kanë takër. Nuk e di, po edhe mundet. Ekspozon në njëherë në Bruqet, jashtë atë në tjere? Vite për para. Tani ka shumë vite që s'kam ekspozuar një. Kam bërë piktura në shpi, po nuk kam ekspozuar. E ke pasion në te kërë të ndirë një lojnë? E, është tani për ndjerë shumë bëjnë të qa. Nuk e kam për si karierë. Karriera edhe është fiksuar. Jo, kjo është fokusuar në... Design është, ajo është... Ka rrasë që e keshë interpretojnë, design nuk është artist, në faktë është artist shumë i madhë. Jo, është komplet gabim. Mendoj që të qenurit artist ka dimuar jashtë masa për mua që t'jemë këtë design në që jamë. Edhe mënyra se si punët meren nga Amerikë të pak të në këtë ditë. Po, në njërë nësë si ato meren është ti duhet kryosh një dojnë reputacionin që ata të kërkojnë.
sepse është pa mundur, aty është një treg aq i madh, aq i tmerrshëm si, domethënë janë nga gjithë bota që konkurrojnë në New York. Imagjino ta, nga gjithë bota. Kush ishte forca jote më e madhe? Që e ke parë se secili prej nesh e din që kë ka të pikë të fortë në atë çfarë bën. Forca më e madhe. Unë them që edukimi që kemi pas këtu, domethënë, nuk ka qenë i keq fare. Për kundër asë, ka pas, do më thënë ajo, nuk e di a ka qenë i politizuar ose jo, sigurisht ka qenë, po them që ka qenë edukim fort, nuk ka qenë top. Ka ndihmuar shumë. Edhe më ka ndihmuar, ndjej që më ka ndihmuar, sepse ne ishim, kishim atë realizmin, kishim edhe ato gjitha kanë shërbyer. Çdo gjë ka pas pjesën e vet. Po un kompjuterin gjoj e tjetër e mësova atje, si të shqyqem. Me gjitha të unë i tem që plot kam dhe në mësim në prevenzë në kolegjën në me. I thoja dhe studentve, vetëm pse ti njef një program ose 2 ose 3, a e mund të bënë ajo dizajnër. Dizajnër duhet t'jesh për brënda e parë, pasaj ato janë t'jesh lapsi, peneli, a i programi që ti përdojnë është t'jesh një peneli, taj që. Ajo që ato bësh në telaj, varet nga ty, nuk varet nga programi që të ti. Nga që është një loj bindje që së fundmi, se cili që mësojnë Photoshop, këtonë së dizajnër, nuk është vërtetë.